për media, që në vendin ton tashmë kemi një fluks masiv të largimit të njerëzve nga Kosova. Në vjetorin e kalum i patëm dikon 50.000 aplikime për vizë, vetëm në një ambasadë. Në janari kemi dikon rrëth 48.000 aplikime të qytetarëve të cilët dolën u largu nga Republika e Kosovës dhe vendimi sotëm i zyres e rregullatorit të energjisë elektrike për shtrajtimin e energjisë elektrike, besom një se vetë sa do t'i rritë dhe më shumë kërkesat dhe ambicet e qytetarëve për t'alshu Republikën e Kosovës. Pra jeta po bëhet e papërballueshme. Mos angazhimi i qeverisë, jo kompetenca këtyre, mos angazhimi i kryeministrit, pra e ka vështërsu dhe e ka pru Republikën tonë në një pozitë tepër të rëndë.